Parlamenti Bulgar voton proheqjes së vetos ndaj Maqedonisë së Veriut, por në Shkup janë ende skeptik për propozimin e presidentit francez. Proteste e 7 korrikut shënon hapin e partë të bashkimit të demokratëve, shumë kritik të Sali Berishës do t'jetë në sheshë kundër qeverisë së Edi Ramës. Qeveria shpalli konsultimin publik për amnistin fiskale, drafti parashikon legalizimin e pasurive që arrin deri në 2 milion euro. Avokatët në Korçë nisën të bojkotojnë edhe seancat e masave të sigurisë, ndërsa në Vlorë dhe në Durrës greva do të zhvillohet nga data 27 deri në 29 qershor. Provimi i fundit i maturës shtetërore ishte ai lëndës me zgjedhje, teza u publikua sërish në rritet sociale, pyetjet ishin të nivelit mesatar. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Me një vendim surprizë, Parlamenti Bullgar votoi sot proheqjes së vetos ndaj Maqedonisë së Veriut. Deputetët atje mbështetën propozimin franceze që i hap rrugën nisjes së negociatave të antarësimit të dy vendeve, në fakt me Bashkimin Evropian. Por në Shkup, qeveria është ende skeptike për këtë veto, pasi ajo kushtëzohet me ndryshime të kushtetutës. Me 170 vota pro, Parlamenti Bulgar ka miratuar propozimin francez për heqjen e vetos ndaj Maqedonisë së Veriut. Kuvendi ndezi dritën jeshile qeverisë për miratimin e kornizës negociuese për bisedimet e Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian. Vendimi i legjislativit bullgar mundëson fillimin e negociatave të Shkupit në rrugën drejt BE-s. Propozimi francez garanton përfshirje të pakicës bullgare në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut, njësoj si pakicat e tjera. Gjithashtu procesi i antarësimit të Maqedonisë së Veriut nuk mund të interpretohet si njohje e gjuhës maqedonase nga ana e Bullgarisë, dhe BE-ja të garantoj që fëqinjësia e mirë të mbetet një kriter gjatë procesit mes dy vendeve. Por nga Shkupi Ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani, në konferencë për media deklaroi se propozimi francez nuk u është dërguar për shqyrtim. Deklarata e Osmanit ishte në të njëjtën linjë me atë të kryeministrit Kovacevski, i cili pohoi se propozimi francez për të qenë i pranueshëm duhet të garantoj disa çështje thelbësore për gjuhën dhe identitetin Maqedonas. Osmani shtoi se qëndrimet janë dërguar në presidencën franceze dhe se në periudhën e ardhshme duhet parë se çfarë zgjidhjeje do të vijë prej andej. Pas këtij vendimi të Parlamentit Bullgar dhe qëndrimit tonë të prezantuar dje zyrtarisht dhe publikisht nga kryeministri Kovacevski dhe më parë edhe nga presidenca franceze, do të shohim se çfarë qasje do të ketë prej saj. Qëndrimi ju është i qartë, çështja e gjuhës dhe çështjet historike të mos jenë pjesë e kornizës së negociatave. Pasi ndryshimi kushtetutës dhe fillimi negociatave janë të rëndësishme në vendimin tonë. Të njëjtën kryeministri Maqedonas Dimitar Kovacevski tha në Bruksel se Maqedonia e Veriut e refuzon propozimin francez. Vota pro propozimit francez nga Parlamenti i Bullgarisë është përshëndetur nga drejtuesit e vendit ton. Kryeministri Rama shkruan në rrjetet sociale se ka marrë një telefonat nga Bojko Borisov dhe ka falënderuar për rolin e tij për heqjen e vetos bullgare ndaj Maqedonisë së Veriut. Një mik i vërtet, një lider i vërtet, shkruan Rama duke nënvizuar se partia e drejtuar nga Bojko Borisov i shpëtoi fytyrën Bullgarisë dhe vet Bashkimit Evropian. Tani më Bashkimi Evropian duhet të veproj shpejt përfundon reagimin e tij zoti Rama. Një lajm të shumë pritur e quan edhe presidenti meta vendimin e kuvendit të Bullgarisë. Heqja e vetos, shkruan kreu i shtetit, jap rrugën hapjes zyrtare të negociatave në procesin antarësues të vendit tonë dhe Maqedonisë së Veriut drejt Bashkimit Evropian. Më herët gjatë ditës, Bullgaria akuzoi kryeministrin Rama se përdori një gjuhë provokuese dhe fyese në samitin e Brukselit. Në një deklaratë Sofia zyrtare, vëren se është e papranueshme që marrëdhëniet me së dy shteteve të bëhen në pengi gjuhës së një kryeministri. Ministria jashtme bullgare ka reaguar pas deklaratave të kryeministrit Rama, i cili në samitin e Brukselit dënoi qëndrimin e Sofia zyrtare ndaj dy vendeve antare të NATO-s. Në një deklaratë zyrtare thuhet se Bullgaria e ka mbrojtur hapjen e negociatave për Shqipërinë edhe në kohra më të vështira se sa sot, por gjuhën e Ramës ajo e cilëson provokuese. Nuk është hera e parë që dëgjojmë fjalime të paprovokuara, të ashpra, fyese nga kreu i qeverisë.
Presim që kryeministri shqiptar të përshtas mjetet e tij shpresë në një gjuhë që i përshtatet një politikani të një vendi kandidat për antarësim në BE. Populli shqiptar thuhet më tej në deklarat meriton një qëndrim ndryshe nga ai i kryeministrit shqiptar. Politikanët largohen, kombet mbeten. Popoj tan ka një interes të përbashkët i cili nuk duhet të cënohet nga një gjykim i gabuar i një politikani. Është e papranueshme që marrëdhëniet mes shteteve të bëhen pengi gjuhës së kryeministrit aktual shqiptar. Por kryeministri Rama reagoi më njëherë ndaj akuzave nga Sofia Zyrtare. Oh, ministria e jashtme e Bullgarisë ka një problem me mënyrën time të folurit. Mjaft e drejt. Edhe un kam një problem me mënyrën se si Bullgaria dëshiron të zgjidhë çështjet bilaterale, duke përdorur procesin e zgjerimit si mjet për rrëmbimin e dy vendeve të NATO-s. Është e lehtë, hiqni veton ose më duroni mua. Rama ju kujton bullgarëve dhe mënyrën se si mund të zgjidhen këto probleme. Dhe me që ra fjala, më lejonit ju kujtoj të dashur miq bulgar se u desh një telefonat e shkurtër me Bojko Borisovin për të zgjidhur miqësisht dhe sinqerisht çështjen e minoritetit bulgar në Shqipëri. Miqtë e vërtet nuk e dëmtojnë njëri tjetrin, por ata i flasin me të vërtet njëri tjetrit dhe i shpëtojnë. Për Sali Berishën, përplasja Edi Ramës me Bashkimin Evropian tregoi qartë se kryeministit i intereson vetëm Ballkani i hapur dhe jo integrimi i vendit, e për të shpëtuar Shqipërinë nga orientimi i gabuar, kreu i PD-s fton shqiptarët në datën 7 korrik të protestojnë në bulevardin qendror. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka kritikuar qëndrimin e kryeministrit Rama një ditë më parë në Bruksel, veçanërisht gjuhën që shefi i Shqipërisë përdori në raport me Bullgarinë. Sipas liderit të opozitës Berisha, qëndrimi djeshëm tregoi se kryeministri Rama nuk i intereson Brukseli, por Ballkani i hapur. Edhe një herë e denoj me forcën më të madhe fyrje që ai bëri një vendimik Bullgarisë. E them këtu me bindje më të thellë se është Bullgaria është një mik i çmuar dhe ka dëshmuar vetëm në të gjithë që nga përmbysja Zhivkovit nga prezidenti Zhelev e gjerë sot. Po kaq ai ka fyrë vendet antare të Bashkimit Evropian të cilat i ka shpallur peng të Bullgarisë të marra peng dhe shprej keqardhje, më tha. Ke ndjej keqardhje, tha, për Bashkimin Evropian. Që në fund fundit po ta zhveshish, nuk del gjë tjetër vetëm një Spartak ngjel me rrjedhur se ai. Dërsa denoncoi qasjen politike të kryeministrit, Berisha u bëri thirrje të gjithë qytetarëve të dalin protestën e 7 korrikut, duke theksuar se ajo është një protest kundër rritjes së çmimeve e kundër korrupsionit. Qëllimi i protestës është të ngresh shqiptarët në këmbë kundër këtij regjimi armiqësor, ndaj interesit kombëtar të shqiptarëve, dhe kjo çdo njeri që i thot vetes shqiptar e konstaton. Ti ngre shqiptarët në këmbë kundër një regjimi që ka futur duart e zeza në xhepat e tyre. Berisha ftoi në protestë dhe deputetët demokratë që nuk i janë bashkuar atij. Deputetët janë të ftuar, çdo deputet të rrjeshtohet me shumicën. Ky është qëndrimi im i pa ndryshueshëm. Nga ana tjetër, Berisha i bëri një ftesë të qartë Ilirmetës që në 25 korrik të bashkëpunoj me Partinë Demokratike kundër qeverisë Rama. Ai i mbyll këto javë detyrimet dhe mirëpritet shumë kontributi i tij dhe i LSI-s në opozitarizmin kundër Edi Ramës. Kryetari i PD-s Sali Berisha e presidenti i Republikës Ilir Meta nuk e kanë fshehur asnjëherë se kanë vullnetin politik për të krijuar një front të përbashkët kundër qeverisë Rama. Shumë deputet, kritik apo kundërshtar të Sali Berishës do të jenë në shesh në datën 7 korrik në protestën kundër qeverisë. Ky moment shënon dhe një hap të rëndësishëm deri më tani që mund të bashkojë palët brenda Partisë Demokratike. Me protestën e 7 korrikut kundër qeverisë Rama, kryetari i PD-s Sali Berisha duke se ja ka dalë për herë të parë të bashkojë Partinë Demokratike. Shumica e deputetëve demokrat pritet të dalin në tubimin e organizuar nga PD në datën 7 korrik. Një prej figurave më të rëndësishme të opozitës, Jorida Tabaku, ka konfirmuar se do të jetë në mbrëmje para kryeministrisë në datën 7 korrik. Kjo shënon edhe herën e parë që Tabaku merr pjesë në një aktivitet organizuar nga Sali Berisha
prej 9 shtatorit të vitit kaluar. Por ajo vet ka sqaruar se ka qenë do të jetë pjesë e çdo proteste dhe betejë kundër qeverisë. Unë të bërën opozit e kam këtu e 8 vite dhe kam, besoj kam qenë me qytetarët për çdo kaos që kanë pas nevoj qytetarët për të folur, për të denoncuar, kam qenë në ball të çdo opozite që është bërë kundër qeverisë. Në protest do të shkojë edhe deputeti Lushnja Sajmir Koreshi, i cili nuk është pjesë e grupit Sali Berishës. Do marë, pa tjetë, në çdo protest, si të shoqëri civile dhe në çdo protest që ka në shtetit shqiptar kundër kësaj qeveri, unë do të marë pjesë, gjithmonë. Vision Plus ka kontaktuar edhe deputetën Grida Duma, e cila ka deklaruar sot marë pjesë në protestën e Sali Berishës pasi është prodhë çdo tubimi kundër qeverisë. Tomorali Zoti gjithashtu do të jetë në proteste dhe ka deklaruar se do të organizojë të gjithë degën e PD-s në Berat për të marrë pjesë në tubimin e 7 Korikut. Ish drejtuesi politik i Qarkut Shkodrës Elidon Bushati gjithashtu ka konfirmuar se do të jetë në protestë. Nën kryetaria e Komisionit të Ligjeve Dhurata Çupi për Vision Plus sqaroi se do të shkojë në protestë duke theksuar se do të mbështet çdo reagim kundër qeverisë Rama. Deputetja e Partisë Demokratike, Jurida Tabanku, deklaroi se kontrata koncesionare për aeroportin e Vlorës është një tjetër aferë korruptive e qeverisë. Kompanitë të ndërtuese, sipas saj, do të fitojnë miliona euro nga taksat e shqiptarëve. Kontrata koncesionare që është falur këtij konsorciumi dhe që do ndërtohet në një zonë të mbrojtur natyrore, ka një vlerë prej 138.2 milion euro. Si pas kontratës, qeveria i ka garantuar konsortiumit se do t'i paguaj 9.6 milion euro apo diferencen në 4 vite, çdo vit, në qoftë se nuk është trafiku i minimal, pra do të kompensojë të gjithë trafikun e munguar. Në total, kontrata koncesionare do të marrë nga buxheti i shtetit në nivel maksimal, po thuaj se 138.2 milion euro, që është sa 30%, më shumë se 30% e kostos së ndërtimit. Avokatët e Korçës bojkotuan sot masat e sigurisë një tjetër formë të protestës së tyre ndaj hartës së re gjyqësore, ndërsa në Vlorë dhe në Durrës greva do të zhvillohet nga data 27 deri në 29 qershor. Ashtu siç u njoftua dhoma vendore avokatisë Korç, nisi këtë të premte bojkotin e masave të sigurisë. Asnjë përfaqësues ligjor, sipas kreut të kësaj dhome, Arben Lena, nuk do të ofrojë asnjë ndihmë juridike për 2 ditë për personat e arrestuar. Mos pjesëmarrja në seanca sipas tij ka për qëllim të rreqen e KLG nga harta e re gjyqësore. Asnjë avokat nuk do paraqitet qoftë pranë organeve ndjekjes penale, polici, komisariat, në prokurori apo qoftë në gjykatë. Kjo nuk kuptojnë që nuk do ofrohet asnjë ndihmë juridike për asnjë të arrestuar apo të ndaluar dhe nuk do ketë asnjë paraqitje të avokatëve në seancat e caktimit të masës sigurisë. Nga ana e çuditëve e gjykatës mund të procedohet në çfarëdo lloj mënyre, por nga ana ligjore është taksative që asnjë masë sigurie nuk mund të zhvillohet pa praninë e avokatit. Ndërkohë dhoma vendore avokatisë Vlorë në mungesë të një reagimi nga ana e KLG dhe Ministrisë së Drejtësisë vendosi që të vijoj bojkotin e të gjitha seancave gjyqësore dhe masave të sigurisë prej datës 27 deri në 29 qershor. Ky vendim erdhi si pasojë e mos reagimit të institucioneve deri tani. Ne e kemi paralajmëruar dhe në daljet e tjera publike. Kemi pritur të reflektohesh nga institucionet përgjegjëse për hartën e re gjyqësore. Nuk ka pasur asnjë reagim. Në këto kushte, dhoma vendore avokatisë Vlorë mori këtë vendim. Të njëjtin vendim morën dhe avokatët e Durrësit. Protesta pritet të përshkallëzohet edhe në qytete të tjera të vendit. Ndërkohë KLG thotë se shkrirja e një pjesë të gjykatave do ta bëjë më fleksibël drejtësinë në vend. Reforma në drejtësi sipas ambasadës amerikane dhe delegacionit të Bashkimit Evropian po funksionon duke goditur zyrtar të lartë dhe kriminal, por ndërhyrjet në sistem vijojnë ndaj magistratët duhen mbrojtur që të mos ju nënshtrohen presioneve. Ndëshkimi i akteve korruptive nga zyrtarët dhe goditja e krimit të organizuar shënojnë një hap progresi për reformën në drejtësi. Deklarata u bë nga i ngarkuari me punë ambasadën amerikane në Tiranë Damian Smith. Në konferencen për pavarësinë e magistratëve të organizuar nga inspektori i lartë i drejtësisë. Shqiptarët kanë nisur të shohin rezultate nga arrestimi i politikanëve dhe zyrtarëve të korruptuar dhe kriminalëve të krimit të organizuar. Ne po fillojmë të shohim një epokë të re ku sistemi mund të shërbejë shqiptarëve dhe jo vetëm politikanëve dhe personave që janë të pasur apo të lidhur me krimin. Ndërsa Alexis Hupin,
Përfaqësuesi i delegacionit të Bashkimit Evropian pohoi se ndërhyrjet në gjyqësor vijojnë, ndaj inspektorit të lartë të drejtësisë i duhet të garantoj pavarësinë e sistemit gjyqësor. Kemi bërë një rrugë të gjatë, por ndikimet e papërshtatshme dhe ndërhyrjet në çështjet e gjyqësorit vazhdojnë. Marrin forma të ndryshme, marrin edhe formën e sulmeve ndaj reformës në drejtësi, por dhe formën e sulmeve kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kemi shpenzuar më shumë se 50 milion euro në asistencë dhe do të vijojmë ta bëjmë. Kurse kreu i LD-s Artur Metani pranoi se reforma nuk do të ishte e mundur pa Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por vijueshmëria e saj është në dorën e aktorëve të drejtësisë. Shqipëria ka kryer një reformë thellëligjore dhe institucionale në sistemin e drejtësisë, pikërisht për të gjetur këto mekanizma dhe për të përshtatur me statin e zhvillimit shoqërisë së saj. Kjo reformë mbështet fort në çdo kuptim nga partnerët e vijuar si Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe tashmë sfida e zhvillimit të kësaj reforme është përgjegjësia e aktorëve të drejtësisë. Në konferencë është trajtuar gjendja aktuale dhe pavarësia e gjyqësorit, në një kohë kur vettingu ka marrë 531 vendime, duke shkarkuar 201 magistrat dhe duke konfirmuar 209 të tjerë. Drafti i amnistisë fiskale është hedhur për diskutim publik, një vendim i cili synon të legalizojë qindra milion euro pasuri të padeklaruara. Kushdo që ka siguruar deri në 2 milion euro të ardhura nga puna në të zezë, brenda ose jashtë Shqipërisë, tashmë mund t'i deklarojë duke paguar një tatim që arrin deri në 10%. Qeveria ka zyrtarizuar nismën e saj për të bërë amnisti fiskale dhe penale për individët që deklarojnë vullnetarisht pasurinë. Drafti i hedhur tashmë për konsultim publik legalizon pasurinë deri në 2 milion euro. Çdo qytetar shqiptar rezident në Shqipëri, por edhe emigrantët që kanë vënë pasurinë nga puna në të zezë, por jo kriminale, mund ta deklarojnë tashmë atë duke paguar një tatim të veçantë që varion nga 7 deri në 10%. Për këtë qëllim, në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve do të ngrihet njësia për mbikëqyrjen e deklarimit vullnetar të pasurive. Prandaj mund të paraqitet çdo individ që kërkon të deklarojë vullnetarisht pasurinë, të pajiset me një formular të deklarimit dhe më pas të vijojë procedura duke hapur një llogari bankare për këtë qëllim. Është në detyrën e njësisë speciale të bëjë verifikime në bashkëpunim me Drejtorinë e Parandalimit të Pastrimit të Parave, Prokurorinë, Shishin, Inspektoratin e Lartë të Deklarimit të Pasurive, Ministrinë e Drejtësisë apo Kadastrën, për të kuptuar nëse kjo pasuri është vënë nga puna në të zezë apo nga aktiviteti kriminal. Sipas draftit, shuma që deklarohet dhe derdhet në bankë, nuk mund të transferohet jashtë shtetit për një periudhë 5 vjeçare nga momenti i depozitimit të saj, në rast të kundërt do të duhet të paguhet një penalitet në masën 30% të shumës së transferuar. Amnistia fiskale e propozuar nga qeveria jep mundësinë për të deklaruar vullnetarisht edhe pasuritë luajtshme apo të paluajtshme me burime të padeklaruara, si edhe legalizimin e atyre pasurive që ndodhen jashtë Shqipërisë. Nga amnistia fiskale përjashtohen të gjithë funksionarët e lartë të shtetit dhe subjektet e krimit. Qeveria po i rikthehet kësaj nisme me argumentin se do të ligjërojë paratë dhe asetet e emigrantëve, por nga ana e ekspertëve shihet me skepticizëm, sepse sipas tyre në këtë mënyrë mund të gjenerohen shpejt para në buxhet, por dëmet mund të jenë më të shumta sesa përfitimet. Me vendim të apelit të posaçëm, mjeku të njohur Edvin Prifti është ndaluar plotësisht e drejta e ushtrimit të detyrës. Vetë Prifti në gjykat ka thënë se ky vendim është më i rëndë se sa heqja totale e lirisë. Vendimi ka ardhur pas ankimimit të bërë nga kardiologu Prifti që i ndalonte për 3 muaj të tjerë ushtrimin e detyrës. Ai akuzohet për korrupsion dhe fshehje të pasurisë. Gjatë të kontrollit të ushtruar në zyrën dhe shtëpinë e tij, Priftit janë gjetur më herët shuma të konsiderueshme parash, përkatësisht 250.000 euro dhe 160 milion lek. Lënda me zgjedhje ishte provimi i fundit i maturës së shtetërore. Edhe këtë herë teza u publikua në rrjetet sociale, ndërsa nxënësit u shprehen pas provimit se testimi ishte i nivelit mesatar. Rreth 33.000 maturant ju nënshtruan këtë të premte provimit të fundit të maturës shtetërore atit të lëndës me zgjedhje. Ashtu si herët e tjera, tezat u fotografuan dhe qarkulluan në rrjetet sociale vetëm pak minuta pas fillimit të provimit. Publikimin e tezës të biologjisë, fizikës, ekonomisë, qytetarisë dhe psikologjisë, nxënësit e komentojnë si penalizim për më të mirët, ndonëse pohojnë se provimi është zhvilluar në masa strikte.
Besoj se është diçka pozitive, nuk e di, përderisa neve ishim akoma në provim dhe teza doli, nuk besoj se është diçka pozitive, mund të kishin dalë 2 ditë ose 3 ditë mbrapa provimit, besoj. Se mund të kishin ardhur edhe ndihma, për shembull, dhe prapë ne u penalizonim nga zyshat. Jo, jo, as telefonat as komunikim, nuk ishte fare. Ishte rreb gjë. Administratora, sa të dush. Ishte kontroll, nuk u lejua komunikimi. Maturantët shprehen se provimi ishte i nivelit mesatar dhe se koha në dispozicion ishte e mjaftueshme. Pyetjet ishin në nivel mesatar, ishte domethënë një bëshëm dhe test, ishte test i mirë. Ishin gjëra që kishin punuar edhe më përpara, edhe i dieshin. Kisha lëndën e ekonomisë, ishte një test pak i vështirë, pak i thjeshtë, nuk mund ta ndaj dot kështu. Koha më mjaftoi, por që isha e pasigurt në disa ushtrime dhe mendoj se i kam bërë, po se dija është përgjigje sakt. Mirë ishte... Qfarë lëndë zgjove? Qytetarë psikologji. Ku patë më shumë vështirësi? Më shumë të qytetaria, po që përgjithsisht, jo se shkoj keq, shkoj mirë. Testi i lëndës me zgjedhje nisi në orën 10 dhe u mbyll në orën 12:30 minuta. Ky ishte provimi i fundit i maturës shtetërore, pas atij të gjuhës angleze që u dha më 6 qershor, gjuhës shqipe dhe letërsisë me datë 11 dhe matematikës me 17 qershor. Deri tani janë shpallur vetëm notat e gjuhës së huaj dhe pritet që të dalin edhe rezultatet e tjera që maturantët të vijojnë më tej me raundin e parë të aplikimit, atë të zgjedhjes së 10 degëve të preferuara në portalin i Albania. Njerëzit e artit, të arkitekturës dhe inxhinierisë do të bëhen bashkë në një konkurs që synon të rihet zoj hapësira të ndryshme publike. Qeveria ka vendosur një fond prej 200 milion lekësh, ndërsa të interesuarit mund të aplikojnë deri në datën 7 gusht. 18 vepra arti do të marrin jetë në 18 hapësira publike në vend, siç janë rrethrotullimet, mbikalimet, urat e të tjerë, duke ndërthurur urbanistikën me artin bashkohor. Me një fond prej 200 milion lekësh, artistët por dhe profesionistë në fusha si arkitektura dhe inxhinieria, që do të marrin pjesë në konkurs, do të kenë mundësi të bëjnë aplikimet online deri më datë 7 gusht. Është një nisëm e cila nuk vjen vetëm, siç thash, për të rikualifikuar hapësirat, por vjen patjetër edhe një bashkëpunim më i gjerë i disa institucioneve për t'i dhënë vlerë si identitetit lokal, ashtu dhe mbështetje skenës së pavarur, por mbi të gjitha për të sjellë frymën e edukimit nëpërmjet artit, nëpërmjet të bukurës, edhe në brezat e tjerë, dhe për të krijuar dhe një lidhje sinergjike midis një lokacioni me komunitetin, me artistët. Në prezantimin e konkursit ishte i pranishëm edhe kryeministri Rama, i cili gjatë fjalës së tij theksoi se ky projekt synon të shtrihet edhe brenda disa institucioneve publike, si dhe të rrisë ndikimin social dhe ekonomik. Qëllimi është që të ndërhym jo vetëm hapësirat publike të siç janë në këtë rast, të kryesisht infrastrukturës rrugore, por edhe në hapësirat publike të jashtme dhe të brendshme të institucioneve. Programi ka edhe efektin e stimulimit të skenës artistike. Kjo do të stimuloj energji pozitive në territor. Ky lloj impakti ka edhe efektin e dur social, edhe efektin e dur deri dhe ekonomik. Ky program do të kthehet në një traditë duke patur si qëllim zgjerimin në hapësira të tjera gjeografike. Bashkia e Tiranës do të zbatojë një tjetër projekt në Bregun e Lumit duke zhvilluar këtë zonë të periferisë. Plani parashikon krijimin e një park kulinar me pemë si dhe një shëtitore. Në bashkëpunim me Bersh, Bregu i Lumit do të kthehet në një park kulinar me pemë si vijimi projektit të pyllit orbital. Për të diskutuar detajet e projektit, kryebashkiaku Erjon Veliaj priti në zyrë drejtoreshën e Bersh, duke shtuar se ky investim rrit vlerën e pronës. Jemi në hapat e fundit për të konkluduar atë skem financimi të pjesës pyllit orbital që përshkruan lumin e Tiranës, edhe që do të ketë disa funksione, vetëm funksione për ndalimit dhe fortifikimit, edhe për përmbytjet, edhe për rëshqitjet, edhe për gjithë problematikat që ne kemi zgjidhur tek Bregu i Lumit, por sidomos për çështjet e klimës. Bashkëpunimi i Bashkisë së Tiranës me Bersh, sipas Veliajt, shtrihet edhe në projekte të tjera për të përmirësuar cilësinë e ujit në qytet dhe transportin publik. Ne sapo kemi filluar disa nga iniciativat që kemi dakordsuar bashkë për qytetin e Gjelbër, sot Tirana ka më shumë kursi biçikletash, është evident. Qyteti vazhdon rritet, kjo është arsyeja pse ne duam që në bashkëpunim edhe me donatorët e tjerë, ne të gjejmë
mënyrën më të mirë se si ne të fusim më shumë transport të gjelbërt, më pak përdorim të makinës edhe të ndotjes. Drejtoresha për infrastrukturën në Berç e vlerësoi Tiranën si një mundësi të mirë për të investuar dhe për të bërë gjëra të vlefshme. Një nga figurat më të njohura të politikës amerikane ishte zëvendës presidenti Mike Pence vizitoi Shqipërinë duke u ndalur në fillim në kampin Ashraf 3 të opozitës iraniane. Ai përsëriti mbështetjen e Washingtonit për mujahedinët, por kritikoi presidentin Biden se po nxit Teheranin të rikthehet programit bërthamor. Zëvendës presidenti 48 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Mike Pence vizitoi për herë të parë Shqipërinë për të takuar me presidentën e zgjedhur të rezistencës iraniane, Mariam Rajavi. Nga Ashraf 3 ishte zëvendës presidenti amerikan Pence, para 3000 antarëve të rezistencës iraniane, theksoi mbështetjen e tij për ta e të popullit amerikan. We stand with the proud people of Iran because it is right. Unë mund të them me siguri se populli amerikan mbështet qëllimin tuaj për të krijuar një republikë laike, demokratike, jo bërthamore iraniane, që merr fuqinë e saj nga vota. Por nga Tirana, ish zëvendës presidenti amerikan Mike Pence sulmoi ashpër administratën e presidentit Biden e qasjen e saj ndaj Iranit. Administrata Biden është duke cënuar progresin që ne kemi bërë. Administrata amerikane po punon kundër programit që ne kemi bërë për të sjellë Iranin në rrugën e programit bërthamor. Administrata Biden pranoi se brenda një viti, më shumë se ishte lejuar, ata kanë hequr sanksionet që kishin vendosur ne si administrat. Administrata Biden ka bashkëpunuar ngutësisht me Rusinë në këtë këndvështrim për programin nuklear të Iranit. Kjo është e pajustifikuar. Kjo luftë në Ukrainë dhe administrata amerikane po punon me shkaktarët e kësaj lufte. Ndërsa Mariam Rajavi, presidentja e zgjedhur e Këshillit Kombëtar të Rezistencës së Iranit, i mshoi dobësisë regjimit në Teheran. Sundimtarët e Teheranit janë në pikën e tyre më të dobët. Ata përballen me kryengritjet e popullit iranian për ndryshim. Dikush mund dhe duhet të çlirojë Iranin, lindjen e mesme dhe botën nga mullahët e këqim bërthamor. Një muaj më parë në Tiranë ishte edhe ish sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo, i cili vizitoi Ashraf 3-shin e zhvilloi një takim me Mariam Rajavi. Historia e marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Çekisë e shtrirë në disa shekuj vjen e përmbledhur në një libër. Autorët Dorian Koçi dhe Adrian Brisku janë kujdesur të pasurojnë fakte që nuk kanë qenë të njohura më herët nga publiku. Tokat çeke dhe shqiptare dhe 100 vjet marrëdhënie shqiptaro-çekoslovake, të autorëve Dorian Koçi dhe Adrian Brisku janë dy prej veprave të promovuara në kuadër të 100 vjetorit të marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve në Akademinë e Shkencave. Një punë disa vjeçare finalizohet me botimin tokat çeke dhe shqiptare, duke cilë një pjesë të historisë nga shekulli i 15 deri në ditët e sotme dhe duke nxjerrë në pa ngjashmëritë dhe marrëdhëniet kulturore e diplomatike mes shekujve. Titulli i këtij libri në fakt reflekton fillimet e marrëdhënieve që neve kemi patur qoftë edhe nga ana semantike, Land of the Czech, tokat e çekëve, dheu i arbrit dhe prandaj trajektorit të ndryshme historike në të cilat Shqipëria dhe Çekia kanë qenë pjesë e valve të ndryshme të ndryshimeve ekonomike, politike dhe kulturore që kanë ngërthyer kontinentin. Të dhëna dhe detaje të papublikuara më parë vinë në këtë vepër. Një gjë shumë e rëndësishme është kontaktet e para në kohën e epokës së Skënderbeut, ku një pjesë e rëndësishme e trupave boheme ishin nën udhëheqjen e Janosh Hunedit. Po kështu, pjesë të rëndësishme të këtij libri është për shembull publikimi në herë nga albanologu çek i thirrjes Omo Shqipni të Pashkovasës, e cila u përkthye nga varianti gjermanisht, u përkthye edhe në variantin e gjuhën çeke. Libri së shpejti do të shohë dritën e botimit edhe në gjuhën çeke. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe mirë u takofshim.